Unë jam Arjan Gjonqa, jam pedagog në fushën e demografisë. Jam Anila Hyka, punoj për France Telecom. Jam Luan Rama. Të gjithashtu si edhe unë, do të fluturoj në 23 qershor në Tiranë për të votuar për Partinë Socialiste, për Edi Rama. Shqipëria ka nevojë vërtet për një rilindje, të votojnë për kryeministrin e ri, Edi Rama. Mendoj që ne shqiptarët jemi përballë dy zgjidhjeve. Ose duhet zgjedhim të vjetrën, ose duhet zgjedhim të rinë. Këtë vend mund ta ndryshojnë vetëm njerëzit që e perceptojnë ndryshimin. Shikoi tek Edi Rama formatin e një europianit. Në 23 qershor, të gjithë shqiptarët do votojnë Edi Ramën, pasi është një politikan që na ka bërë vërtet ndihemi krenar.